Partia Demokratike, gjatë periudhave të saj në pushtet, ka miratur dy ligje për lustracionin. Në praktikën botërore, europiane edhe botërore, ligjet e dekriminalizimit janë tjetër, ligjet e lustracionit janë tjetër. Janë kategori të ndryshme. Me ligjin e lustracionit, Partia Demokratike përjashtonte nga funksionet publike të gjithë bashkëpunëtor, agentët, informatorët e sigurimit shtetit dhe nomenklaturën e lartë komuniste. Ky ligj është vënë në zbatim në vitin 1996, është kopje e plot e ligjit të miratur në Çekoslovakinë asaj kohë nga prezidenti Havel, dhe ky ligj u amenduar nga socialistët në pushtet duke hequr komponentin lustracion. Lustracion. Pikrisht për këtë arsye, Partia Demokratike në vitin 2008 miratoi në parlament ligjin e lustracionit. Por hir të zvërtetës, duhet të jemi sinqert, identik me atë që ishte, sepse ai ishte një ligj me një mbështetje plot nga gjykata kushtetuese e Shqipërisë, por dhe një lloj miratimi në heshtje nga institucionet ndërkombëtare. Përveç kësaj, përveç këtyre dy ligjeve, shumica e Partisë Demokratike miratoi në vitin 1995, një vit para ligjit lustracionit, ligjin për dënimin e krimeve kundër njerëzimit dhe genocidit komunist në Shqipëri. Mbi bazën e këtij ligji në Shqipëri u dënuan 73 zyrtar, duke filluar nga presidenti i Republikës tek një komandant poste që zvarriti trupat e të rive të pushkatuar në kufi. Ky ligj i dërguar nga Partia Socialiste në gjykatë kushtetuese u quajt kushtetues nga gjykata kushtetuese dhe është dhe sot në fuqi. Tani, ne kemi qenë, jemi dhe do jemi për ligjin e lustracionit. Kjo nuk mund të ketë asnjë hezitim. Ate që i bën Partia Socialiste, ai duket se është një ligj që po ta quajmë ndryshe ligji antimeta. Po kjo është një gjë e cila bazohet, siç u kam thënë unë ju, në një shpifje të qartë të hedhur poshtë nga vetë autori për cilin akuzohet Zoti Meta. E hedhur poshtë plotësisht. Atëherë, në qoftë se Partia Socialiste është e gatshme të rikthejmë ligjin e lustracionit, autoriteti hapjes dosjeve ekziston, nuk ka nevojë të ngrem, të ngrihet, sepse ai ka ato atribute dhe ai u ngrit mbi bazën e eksperiencës gjermane, e cila nuk parashikon lustracionin, të themi atë që është, ata thanë që ikin vetvetiu, po këtu vetvetiu nuk ikën njëri. Partia Demokratike është, ka qenë dhe do jetë për lustracionin.